Ha, qa po këshurin brapa? Shpe këshurin e jënë të hardë. Qysh jo, mëre? Po, a diti se e i kena pështuna me yllin këta. Policia është u marrë tash me këtë punë. Ata e dinë këtë punë, zgjidhjet tjetër nuk ka. Në la mu krejt shpresat këtë herë më ka nuk. Ja, shpresat nuk bën nuk ku. Po dhe që më nështu pak skeptik në. Duhet me pas besim mu dërzu nuk bën. Jo, më dërzu jo, veç unë nuk e di ku pi merë një brej ju qëto shpresa. A e dini që në gjdo moment mundëm i me marë lajmin që u gjëtën dy viktima? Valla Lune, unë qëto për vajtoj. Herën e fundit, kër është duke Lena, që shemi ka në tunajt, tu prit, veç kërë kemi një lajmin. Lajmë bombe dhe ato, u gjëtë një vajtë pa shenja jetë. Luan, që atër e kom përjetu vdekin e qikës. Po du me thonë, e kom një edhe një dhimbje shumë në zemë. O, bëb, po të besoj. Edhe na rëndë e fatëm me djallin kur ke, po nëjse kjo nuk krasohet. A kishë mujtë bre diqysh me angazhu dikon tjetër, me bo diqka tjetër përveç qësaj, qka po ju mërmenja juve? Po dhe po? Po. Po, se këtu krejtë sene t'i gjonë. Adhim po mendoj kësi në ai agencion që kanë kësi detektiva privat me gjithë, që mirën me këto gjana. Qysh, s'pedi unë e zonë në kumni që ka dishka t'il. Po mërë, ka janë këto agencionet detektiv privat që i... Po, a? Po. Doni këmbërënë? Kjo besh, dërgohu për sotë. Vajz, hajde këto. Apo mje mu kush jam? Po, ti e mami Ninës. A zemra, vogël. E ti mami Lenës, a don? Asë më ke harru, zemra. Po rrëkshi, vogël. Që mbaj këto? Baj edhe këto, ja shet dikuj tjetër. Mare zëmër. Faleminderit shumë. Miru pafshim. Të më këtë për kërë.
Ju kështu një këta dy, a unë përshkoj pak të tjetra. Shef, a ma mirë mi lidhë tret në një vend. Në shta u konë malet dhe përrojët? Jo, jo, se ajo ka vlirë shumë atë madhe si këta dy. Në regull, shef. Edhe diçka, këta dy, kur qysh nuk bon me ditë që e kemi dhe atë qikën. Ska në shumë me ditë ata, shef, së bon mara. Fatin tëndë, baba i të këndohë. Edhe ta shumë shpetë ka mu taku me ata. Nëse e ta flekun, atër e dim që të donë. Që ty e shojë se sa pëtë dohë, a je flekun. Qose je flekun, donë. Qose se je flekun, faq je. Tutë se tante janë. Qëtu? Nina, për tim ku ashtë? Pse që a i ka ndodh Ninës? Edhe ajo është duk! Skendo! Hajde këtu të në lërgë më është pej. Skendo! Di lëpur, di! Edhe këtu të në zanët, kom hajde lërgë më është pej. Hajde!